Gjykata e lartë vendosi të lejoj qasjen e grave të një ilaç aborti të paktën deri në fund të javë, ndërsa antarët e saj të shqyrtojnë nëse kufizimet për ilaçin mifepriston do të hyjnë në fuqi. Të mërkurën pas dite, gjyqtari Samuel Alito lëshoi një udhëzim të shkurtër përmes së cilit i jepte gjykatës më shumë kohë që të lindet kuptoj se ajo pritej të vepronte deri të premte në brama. Gjykatësi Alito nuk dha shpjegim për shtyrjen. Gjykata e lartë po shqyrton nëse gratë do të përpallen me kufizime në marrjen e ilaçit për të vërtetësisht për të kryer abort në Shtetet e Bashkuara, ndërkohë që vazhdon një proces gjyqësor për këtë çështje. Antarët e gjykatës pritet të lëshojnë një urdhër për një çështje të ngritur nga Teksasi, në të cilën kundërshtarët e abortit po kërkojnë të heqin miratimin e administratës ushqimit dhe dhanave për ilaçin mifepriston.